Qa do hajtuni ligun? Motër e vlla! Aman, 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 qa të bukur. Po si ka mundësi, vetëm këto kanë dalë kaq të bukur këto tonët. Po si ka mundësi, mashallah. Mashallah, mashallah. Shikoj plot, unë po prap. Si tonët nuk ka, moj, po jam inteligjencë, sa më të çelet, aq më të mirë. Aman, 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 aman. A dhe po gji motrën, e po gji motrën po të e vendi. O gjimla ime, o gjimla ime. Aman, aman. Ta lëshoj çikebi. Hajde, fushi, hajde. Ke vlla, ato këmbët e jam se po jash unë. Bëj dhe më dërgo dhe mua. Jo, po i bëj një xhirim. Ami. Ebi Foshi, Ebi Foshi. Be Foshi, e bele t'ikim pa ha? Eshi mama eqni, eqni. Që jeni shumë të bukur, palqotin. Ndjek edhe në televizor që vete. Na ndjek dhe po, më fton dhe Rudina. Atë saj nuk ja refuzoj asnjëherë ftesat, se e kam kështu, e kam pik të dobët. Na do ta marrësh këtë ti? Hajde, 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 hajde. Do ta marrësh këtë? Hajde, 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 qa kam këtu? E mirë. E Foshi, qa kam ti dora? Qa kam ti dora? Aman, aman, që të bukur.